më ule si njeri. Si njeri, si shoqe. Jo, kush u ka ulë si njeri, po. tu bo krahasime kush ka nevojë për çmim e kush s'ka nevojë për çmim, po. e kush o u e jo, tu i bo ti. Jo unë, jo unë, tjetër kun e gjujtë te, tjetër kun e jo, gjujtë te. Kishe unë jam, po it's okay, it's okay, vazhdo, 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 jo se s'po të njoh, jo nuk po të njoh, as nuk e di shumë mirë, jo, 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 nuk di shumë mirë, as edhe një sen nuk di për ty. Për ty, as edhe një sen nuk di shumë mirë. Momentin që ti nxjerr këtë reagim, unë realisht për ty sen nuk di. Sen, hiç, hiç, sen s'di shumë mirë për ty. Jo shumë mirë, po as mirë. As mirë. As po, mirë. Po, ç'keni ma, do merreni me mua, sa rehat rika dolqja. Po do merrem, a je lojtare, po a je lojtare. Hajde ça loje, po bën, po merru me lojtar të fort, mos u merr me mua që jam e dështuar. Qyre njeri që e nënvlerëson veten, unë s'e kuptoj o vlla. S'e kuptoj o vlla. Nuk ti preokupare, se sa e vlerësoj unë veten, s'më vlerëson kushi, ja. Merret me lojtar të dështum. Ta, unë ta ditë mirë dhe i doj sa. Pra, po s'keni ça kapeni o vlla, se bëni paqe mbas 5 minutash. S'keni ça kapeni më, s'dini as si t'ja thoni një fjalë, as shokëve të vet s'di si t'ja thonë. Mendimin, po normal se dojnë t'i nxjerrin keq, që të dalin jashtë. Askush s'e ndihmon askëndin këtu brenda. Në mënimeve të qiti Klodin keq Londrimi, bravo i qoftë. E, pse mendon ti se si Klodi nuk e kupton? Bravo i qoftë Londrimit. Edhe një mënyrë krejt fantastike, një mënyrë me margarinë. Të e ly margarinën në bukën. E hanë E po, e lyn. Edhe sa mirë e banë, sa butë. Si, he, po unë s'ta thash, ta thash në kuadër të lojës. Po të them unë ato që mendon, po të shakam unë, po jemi në kuadër të lojës, Gerta, mos u ofendo ti kur dalim jashtë. Jo, se është në kuadër të lojës. Në që bëjtë të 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 mbrojmë veten, kuadër të lojës. Ja them unë fjalën e fundit kësaj, mos u ofendo, se jemi në kuadër të lojës, jemi shoqe ne dyja, se mbas 5 minutash do të sqarohemi. Ça është vlla? Kur? Ti e di që këtu jena me një lojë dhe s'ka shoqni. Pse pja... Nuk... A, s'pasa shoqni. Jo, Ta po duhet që shoq musht. Ti ke thonë, mos u bëni puqi puqi, edhe gjunu njëni tjetër. A nive shka tha oj loq. Qa bu se ti bën Oj loq. Kjo tha ludo të thot shka do të prek. A nive. Po tha të thot ludo shka do të prek. Kjo ka drejt mi thonë shka du. Po, ky mos ta miraton për deri sa ky, thotë në kohën. Jo, po. Ky të në kohën thot nuk është Se ty të ka afër. Ty të ka afër. Jo, Lodo, jo, ti këtu je me mu, po thjesht, jeni bo grup edhe tash do m'ja bo qefin. Le. O njerë, kjo ka thonë Ludo thujmë shka dush s'më prek. Londrimin e ka prek. Nuk mundesh m'ja miratu, mundesh mos me fol hiç, po ju Veç m'ja pak, miratu për drejtë Londrimi, o Ludo, Ludo, veç pak. Shok të tu Se në që ka pe merrni, ngurë pe merrni Londrimin, no, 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 pe merrni Londrimin robot. E une nuk prekna prej fjalëve tjerëve që mi thonë, jo, nuk prekna une. Veç une çka nxeri pi goje, njerëz po prekshin. E une nuk prekna që më thonë njerëz mu, jo. Më fal. Të kjo më robot une. Më fal. Unë Qysh më fal? Kur ti i thojsh diçka, okej, ndryshe, kur unë i Po, tham vëlla, pa diçka. e nive që Se ty nxeri të ka prej shumë goje. afër. A, di- a nive që nxeri prej goje, une s'po preksha për ato fjalë, jo. Po ti prekësh. Po, po që se i prek? Le, le, mos s'fal një kot. Po, po. Dhe fund kuadër të lojës, edhe ai tha, ah, bravo, jo bravo, se ai thot, çka do që folëm këtu jena në lojë. Jo, nuk Po jena kjo nevojë preket me për bërë Londrimit, për me es Po preket. kjo është pjesë që i takon kësajna, jo ty m'ja miratu. O, s'hin finale me qitë zo, hajde, ka Po doli. ti mos më ka O, thënë mua që pipiripi, ishin hajde, finale. hajde, re. Pse kur ti, pse Sa nuk ka rri marrë kjo? më Sa ndryshëm ka marrë? fjalë tua, pse bësh kontrat Okej. Ky nuk është normal. Unë Ky tash, është njeri kur që Londrimi i kurrë thot s'ka diçka vëmendje. preket. Po, Ky po, po, është po, po, kontradikt me po, veten po, e vet. Finalistit ka që Sa vëmendje. herë të fol, është me veten e vet kontradikt. Okej. Po tutesh e po ta nxove në finale. Okej. Qysh më ke ke bo lojë tre muaj ditë po tutesh për dikujt që ka ardhur që dy Jo, javë jo, që prej u tut. qenë. Jo, mos të tut Benita, nëse e ke bo vendin e ki, mos të tut prej meje. Gjë që s'e ke bo as nuk e nuk e ki, s'ke me bo finalen me syni, as në. Oj, zemra jeme, unë Ma finale ma jo. përpara po del Suanita nëndër Ma se finalja. përpara dalu në finale sa krejt ju Ma që po shumë po folni, del e Suanita para, e nëndër se dyta nuk e finalja, nuk se e me ti përmend hiç, njerëm, Suanita. hiç nuk e ti ma Ai fali çaj pak tash Ludës. une. Ludo fali tash thoj mos fal me Hiç nuk Aurorën. e ti Mos ma fal me çaj ta, tash mos fal me une. ta. Auror, vetëm i tha, mos fol me ta se po jep Ludo, vëmendje. Ludo, zemra, bravo, Edhe i tha s'pas teje, kujdes Ludo, me mikrofonin se i bubu, folin vesh. Mos fol deri finale. Po s'po ka- Kush do të çohet finale? Fol finale me çata. Mirë ki. E jo që i jekni mikrofon aty mos foli hiç. Ah. Ah. Informacione nga. Unë e mikrofonin e kom vesh. Para menoje. Para menoje me dal jashtë bigut. Me kun Me se dal jeni pa jashtë ej. mirë, nuk kish kon kujdes mikrofonin. Ej, para mendoje ti marr big dhe me dal jashtë me thonë, i ki dhënë shumë informata Ludës. Qe, loja sajna. Je njohur se i ke dhënë informaciona Londrimit, po më vjen keq, këtë e njohin këta, këtë e shohin, këtë i pajnë. Pse po të vjen keq? Po vjen keq se s'kam qef unë me dalë qashtu si lojtar qashtu. Edhe plus informacionat që i ke dhënë atina, s'ja ka kallëzuar shokëve të vet. Këtë po ja dën të mirën këto, a? Jo, kurkuna, kurkuna. Mas parti vetës, edhe lojtarët se më kanë mbrojt, kur u dash me mbrojt, është Benita dhe Edhe kjo. Keqardhje për mu nuk ka nevojë me as kërkush as me dhat llaf se nuk jo. nini. Keqardhje po, normal. Njerëz jena. Po ti je lojtar i fortë. Normal. Amo një një. Qysh ki nevojë ti për për Po se këto në prime u çun për mu, kur jo shpift, këto u çun për mu. Ja, kërkush ka shpift. Kena kuptu na e një shqiptari që e vërteta të dhem. Kur ty njëri del kundër ti dheze, që ti thu fjalë që nuk qëndrojnë hiç. Plus, i thu sene që të konvenojnë Një shqiptari më çoi finale! Një shqiptari më çoi finale! Ta qyre ma pe fiton se finalja është plus një javë ma shumë se na, nuk o sen. A finale? A që kash ma shumë s'fiton. A pe fiton ta këshyrum, se për një, një javë ma shumë që jemi finale. A valla lumi ai se shkon finale. E lumi, pitën e vlerëson edicionin se finalja sa kursen. Kjo tha e finalja sa sen, a jo, tha. Finalja është një javë ma shumë se na. Kaq është. Kaq është. Ti ki me dol me Shpirti do me dol me shku në finale, finale sa sa. Ti ki me dol në pod finales me duartrokit për fitusin. Inshallah. Qikaq ki me bo ti, sen s'ki me bo tjetër. S'di, për 50 dit, për 50 dit i rrita i pari më kon finale. Ti qaq inatxhi je, sa që ti as nuk duartrokit për ato që fiton. Unë? Po. Mu paskon inatxhi s'mi kish dhonë zoti Ti je shumë inatxhi. Mu paskon, qysh jam, inshallah marr zot kthema. Qysh kam inati njerëz, kthema marr zot. Bravo. Qysh kam inati, kthema. I vetmi person se s'ka inati përveç vetveten jam unë. I vetmi person. Pse më refut me kaq siguri? Kjo të fol. E na tje çaj na të Jo për çto, për çto. Pse thuj vetmi person? Po pse thuj vetmi person? Pse I vetmi person çto, për çto, për çto. I për çto dyja. Fol për veten tënde, mos thuj i vetmi, se s'je i vetmi që s'ke. E a ki posa keq ki do të për ty. O nuk mos intereson ajo pjesë. Unë kum dol më reket s'ke dol ti çam ki mu. Gjena, se tash për mua, as nuk e ke emrin tem. As nuk jam e jotja, as nuk jam çika jote. As jam motra jote, çka po t'intereson sa dal keq ose mirë? Kredibiliteti jote. O ti ti thuj, mos ma thuj vërtetën, se s'muj me duru. O sot e kam Mos thuj del keq, mos ma thuj vërtetën, se s'muj me duru. Finale, finale, kredibiliteti. Finale. A? Faleminderit zemër. E finalja sen sa është. Sen, o një javë ma shumë si kjo. O ti finale je një javë ma shumë dhe ki me dal me duartrokit për Finalja është në vlerësimi, vlerës... Finalja o popullit ka vlerësu. Finalja o popullit ka vlerësu. Këto ma shumë një javë për neve me na në vlerësu që si na shku. Finalja o vlerësim. Jo. Se po më kapesh mu që më kanë me kokë O vlerësim. Me lumi ai se shkon, i përgëzoj gjithë se shkojnë. Është një ndjenje se nuk harrohet kurrë. A mos u thotë se si ti me mua në prime me këto debate. As nuk du. Quindi non ti preoccupare. Ose po vetëm prime me ty. Inshallah. Prapë të shkon dalkadal ose sot. Prapë të ndalim me kokë lart, jo me dyshime ça flasin njerëzit jashtë për ne. Ludo e vendos. A ça kanë dyshuar për jo, ne, te andej. Sipas lojës. Po ka lart. Te vendos, për të lojë. Lart sa më lart. Thua loja u kone jotja, më Loja jeme më çoi finale shpirt. Tu ishti hund 24 orë për muhabet të tjerëve. Loja jeme më çoi finale për 50 me analiza, me analiza 48 minuta ma shumë se ke majt një analizë. Ti ti në vlerësu shqiptarët, do më thonë sipas te shqiptarët, pas në ditë kanë me qenë finale. Kjo konë loja jote, kaq. Sanit, unë e kam pas thonë 48 orëve, që jo minuta. Loja, 48 minuta, çfarë 48 orë janë shumë. Që shta Valdrini, shqiptarët janë shumë popull inteligent, u pasën shumë në finale. Sipas mhm. Aurorës, Suanitës, shqiptarët, s'të ku nga qaq inteligent. Veç popullin mos e nënvlerësoni, populli në mbarë në vlerësuar. Ti ai që ke thonë nëse nëse shkon nëse shkon finale Klodi, atëherë publika nuk janë No, po, edhe fitova, më dule drejta. Publik, çka ka thonë diçka për publikun shqiptar? Dul fjala jeme. Se pas ka ndjekur fare lojën. Jo. Po. Çka ka thonë për Jo, thash po pas shku këtë finale, nuk e kisha kuptu, s'e kisha kuptu thash publikën, se kjo loja tina tu ka vlerësu më shumë se jemja. E jemja jam u vlerësu. Faleminderit, ju dua shqiptar, tëra në finale, fire. Fire! Me fire tëna në finale, s'ka më nalë. Na i dojna shqiptarë që na vlerësojnë, jo që na kanë çunë finale ose në fitore. I dojna për ato që jena dhe që na vlerësojnë. Dej po, ku? Fiks. Vallaj, po që dy javë tua s'kanë më vlerësu tëna të sot ose të premten. Ta kish me di. Gjithsesi jemi të gjithë të lumtur në këtë pikë që kemi arritur, po. edhe që jemi në një format të tillë që ka arritur kaq shumë shikueshmëri, nuk e di domethënë. Ti i ki një 500 milion views jashtë. Bravo. Shumë të lumtur. Bravo. Nuk e di I ki një 500 milion. Bravo. Ça keni? Bravo. Ça keni? A mos doni që të vetë dikush tjetër para jush? Nëse nuk e din mendimin e mirë. Vetë sa ja transfer... Po, mos e deformon? Mos e deformon? Nuk ishte fare deformon fjalët. Ani, kur të din sa thuja, mos Nuk ishte për mua, ishte informacion dhe vetë Ludo e pranoi që kurrë s'kemi bërë muhabet. Bravo. Klodi e pranoi që kurrë s'i kam dhënë informacion. Kështu që shfrytëzoje po. sa dush. Shfrytëzoje sa dush. Pasha Zotin po. Tani, sido që të jenë gjërat Benita, gjërat që thuhen, thuhen dhe nëse Ludo e ka thënë, e ka Edhe unë thënë. kom mujt me rrejt që jo se kom lyp kangën e Endrit, po e pranova, po e kom lyp, se e ka një vesh vllai i madh. Kë? Këngën. Ah, këngën, pa. Po, po, për pyetjet e mia, po. Se janë të nënvlerësu publikun. Jo, Kush po ashtu, jo, nënvlerëson kështu, jo, ashtu, jo, publikun? kështu. Kush po nënvlerëson Respektoje pyetjen e publikun? publikut. Jo, nuk po nënvlerësoj se po thoni ju publikun. s'ka ndodhur, Ama, jo se kom siç bo, ka jo, publiku e të drejtë që të Publiku ka shikoj vesh, ka diçka sy, dhe unë edhe kam të mundet drejtë me të shpjegohem dhe unë kam dy njerëz këtu që ishin në brenda në pyetje që të dy bashkë nuk e pranojnë një gjë të tillë. Tani ça do më? E pra, nxirre si dushti. Qashtu, qështu, te, o. Teki, mas, mirë. Unë kam qenë e para që e kam bërtitur fort, mos flisni, as do shkoj këtu, as do shkoj atje, unë jam më e mirë, unë jam lojtare më e fortë, sepse është publiku që vendos. Dhe sido që ta mendoj publiku, në momentin që thot do dalësh, unë e respektoj. Se, po thot jo, Pik. anë jo kënej për pyetje. Që kinë se s'është e vërteta, që atë e diçka, që jo s'ja kom Sigurisht, po, po, unë e ktheva përgjigjen time. Ti vetë sa e bone. E ktheva përgjigjen Ja, po që jo time. se di sakt, po që ashtu diçka. Nëse se ki menimin e sakt, Po kemi qenë gjithë ata veta kur e ka thënë, më kemi bërtitur. E, Jo, zamër, kur e ki menimin e sakt, thuja, jo, po që ashtu ka thënë diçka, që ashtu bërë, bërë, bërë. Po nuk e mbaj mend fiks më çka ka thënë, pu s'do kem respekt për publikun, Po duket ti ka nëse thënë. nuk e mban mend, mos ja transfero. Më pyeti moj, më Po thuj pyeti. se di. Më pyeti, pra nuk e mbaj mend i thash. Që, a pëshe publiku i Ua. sheh qëto sene? Po, po, i shef, i shef këto sene publiku. Që e shef. Apo, a Publiku di që shef shoj? edhe shumë sene Ike, tjera. a parë me të thonë diçka? Jo, vetëm Ike, këto. a parë me të thonë diçka? Seriozisht e ki një, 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 një karakter edhe pak njerëz si, si, si Londrimi. Pse? Edhe ti dje e nënvlerësove Klodin. Pse e nënvlerësova? Si thojnë, lojë çifte, Po, lojë por edhe pëlqimi, përmeni, lojë mu, pëlqimi, unë s'kam lujt. Se kjo është nënvlerësim? Me Eliu në Po, se pak ti ma ka pet butë, Klodin e se shove E poshtë. din kapacitetin. Lëshova e- poshtë. Po, si e Klodi vet. se ka lujt lojë nënvlerësim, Kujt i tha me Dolces? pëlqime, me sene të Qa, s'kam Dolce s'ka bërë lojë çifte. Pëlqim. Bravo, dhe kështu ku Pëlqimeve, e jam, unë po korrigjova. Pa, këna nuk ka jam thënë çift. E korrigjova. Nuk A ka thonë çift a pëlqim? Jo, Tha çift. Deri sot me çift, çift, Pëlqimeve, çift, e korrigjova. E korrigjova. Unë pra Ti- kur e bëj, kur e them Okej. diçka, Ne Dolce, dhe e them edhe Eliuna jena ardhur këtu me çift dhe këtu. Jena ardhur me një gani mashkull Se në jo, krah. nuk e thash. Deri këtu me Po çift qa se jo, s'është diskutu kur fare loja veç e një. çifteve, Unë Veç një përmenda emra dy emra. Përmenda dy emra. Dy Vija. emra Jo dhe i tre përmenda muaj. me Çift, Mos emër. e shkol tre I muaj. përmenda me emër. Jo, shpirti jam Unë i përmenda me emër. Çift unë është mi thonë Thash, dikujna që e ki Benita krah dhe Klodi. ardha ata deri këtu. Benita Jo, Klodi. Çift nuk mund është mi thonë. Benita jo, je shumë Klodi. gabim. Je shumë gabim. Je S'jam shumë gabim. fare A ju gabim. peranoni Klodin S'jam ndryshe, fare gabim. po Po mu s'u mos di. e përfshini se e Fare, në këtë pyeta, pikë që s'jam aty e fare pyeta gabim. dhe e sqaroj vetin se nuk e Fare. pat Pak për se të mu. marrë që qep. Unë, Edhe publiku i shef këto sene. Super, super, super gabim. Shef gjitha publiku. Shtiu mani. ha. çka u bo vlla mirë kje që aty. Po, qyre, ka shku ka krevit janina. Normal. Po mi mboqa. Qyre, Hyki, Mos të mnisë Hyki, thujnë. a di që shoh puna, e, në Prime edhe në që si nominime kanë pasë shumë lojtarë që kanë shumë ofër, pjangulin dyqysh me një mënyrë si margarin, lojtarin që ka mendu unë se ka pasë. Çangula dhe Benitës dhe Klodit ua kam thënë mendimin tim. Po në rregull. Ua kam thënë mo mendimin tim Çangula. Po atëherë se pas E di që është ngulje. Ngulja Ti kur ju vjen ke thënë pa gjona tjera, edhe kur del aty thu gjona tjera. Unë ja kam thënë Benitës, Po, nga amo- fillimi deri në fund, edhe amo- Klodit ja kam thënë. Okej, amo. Qa është ngulje Okej, këtu? amo te Lundrimi, ma shumë je e butë. Jam e butë e Londrimi, qa thuma? Po një nga pyetjet ishte për Eliuna, e Londrimin. ka përmend edhe Dolce po luj çiftesh? Unë e thash, performancën e ke pas top. S'ka bo. Klodi, E përmendin Benita, këta. Se Klodi, mojnë Benita, biles më pyeti Jo, jo, Londrimi pastaj për Dolce kë e ke? është shumë mirë. Pyeti dhe Eliona, e ke për mua? Eliona Jo, si pyete, çift, ves dhe pëlqen. thash jo. Bravo, e Klodi dhe Me Benita. Eliunën s'ta qet, pse e di unë pse s'ta qet. S'ki S'ma qet. kapacitet me Eliunën. Po jo, jo, mos arriti ka shumë Faleminderit që po më vlerëson shumë nalt, po tash. Kapacitet me Elionën, Po, kapacitet ka, ajo e ngatrove me veten. Lesa u ka do me Po shumë. pse e përmende veç pse e përmende veç Benitën? Pse e përmende veç Benitën e Klodin? Pse s'e përmende Elionën? Pse s'e përmende edhe Elionën? Janë Ka këto tre pas kançe. debat edhe me Janë tre Elionën. zemër. Nuk ka veç kjo dhe Klodi, po edhe kjo në tre kançe. Po, unë e bashkë për qata, edhe lëndrimin, Edhe e kush ma pyta, tregon kapacitetin? edhe lëndrimin, edhe Hygerten, se që aty në Performancën tavolini ta kam- pata, ta kam, i pata, performancën i e ki pas pyta top. të dytë, për kanë e keni fjalën, Jo, s'kam vlla, se po, kapacitet. po mendoj Ama, që e keni por që fjalën tha edhe pëlqim, Kapacitet. Të Dhe dytë kur ta thanë thot ju. Benita, Amo ti tha pëlqim Ja me ka qëta vënë dy, vulën. pse si ke thonë edhe Elionën që aty, pse përmend që edhe Elionën? Ose mu ma ka do prej lojës, Kjo a je ka merr vesh ma ka kapi një argumentoj. djalë, pëlqeu një djalë dhe qëndroi deri në fund aty. Rregull? Je dakord me këtë? Shpresa. E. Çfarë shpresa, o burr? Ai ta dhon E ku shpresën. pëlqy e pëlqej, çka më bo tash vlla? Edhe i rrin afër. Atë ja nisi Po me ti mo rrejt dil nga si puna dega dek, juve. se ishim duke folur Atë ja tjetër gjë. nisi tash S'u e më shpreh përmend këtë pëlqim për temë. dikon tjetër për me arru A, s'u Klodin. më marr këtë Si temë cili e se- ka zënë veten? Si E cili e pson ka zënë Benita veten? këtu, normal. Qofse ti E pyet o Ludo, unë e Zemër. pe, unë jo Marte. s'keni pse me diskutu Po, se ai djali unë jam ka status. konë në tavolinë, Ai djali ka edhe e kum pyet lëndrimin për kanë e ki fjalën, e kum pyet Hygerten për kanë e ki fjalën, Ah. se përderisa jam që aty në tavolinë e kam mundësinë edhe mi pyet, ai ni ka folni për mu vlla, lem një të foli edhe unë, ku mujt me mbrojt veten. Këta që s'jon konë në tavolinë s'kan mujt me fol për veten e vet, nuk ka mujt me mbrojt veten, ka pas veç me ngu. Unë e pata mundësinë i pyeta të dytë, për kanë e keni fjalën, të dytë ma thanë, nuk e kena për ty. A ti kapi ti ngrehi me zor me thonë, jo po Hygerta për mua e ki, jo. Përderisa kjo ma kisha përballë, argumenton, o vlla. përderisa kjo E ma kisha argumenton, përballë. tap, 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 për që ata nuk e kam për ty, okej, tasha me ngritu në debat me zor që shpe bëni ju, a? Kur debat me zor? Jo, Hygerta, pse po rren, për mua e pate, Po, jo, pra, fal, e, fal, po. fal, me zorën e, me qitë veten qendër të vëmendjes, a? Se pat për mua me edhe zor kaq, debate, nuk ku ja kur s'ka zgati, po jo pizgatni me zor. Me zor s'shkon. Me zor s'shkon kurse në jetë. Vllai Lëndrimi që e ka thonë dje, e ka thonë, edhe, okej, masi s'te Edhe është unë i fjala e qëndroj deri në duhur fund, sa do- çifte, qysh me çfarë do lloj thonë pra, gjëje që kam për thënë. pëlqime, unë qatë lojnë, pel- masi s'te ka fjala e duhur çifte. Po Benita është shkon ajo vetë që e ka thonë për një ditë, jo jena çift, jo s'jena çift. Ani pra lojën e pëlqimeve, qysh me cek, Po, het pra, pe e unë fjalën, fjalën çift. Unë e tërhoqa fjalën, po, e kam përdorur fjalën e Ju gabuar. pëlqej, s'ju pëlqej, e gjej, ju pëlqej, s'ju pëlqej, gjeni veten në një trekanësh. Pëlqimeve. Jo çifte, pra po të pëlqimeve, ose më pëlqen, s'po di qysh mi thonë, o vlla. Ti bo, Pëlqime. ti bo. Pëlqime. Unë e Ti bo. falenderoj Zotin që Me Benita u marr me ndjenja, mua të se për ndryshe pëlqime. kisha dalë javën e parë. Edhe që ajo ke shumë fani, Benice. Pasha Ka Zotin. i në qënë dollof e fani, pasha Zotin. Po se Tjetra, ata që që jam janë i shumë neveritshëm, finat, ku s'ki kundra Që jam argumente, tu mashkulli diçka më i që poshtë, më i flliqt, vetë sa më neverit mundu me ma me shumë. me Ti bi nxjerr. pajt, kepe ma mirë. Ke nevojë ti me kep. Ma mirë kepe. Ti ke nevojë me kep, ndoshta. Ma mirë kepe. Ti ke nevojë me kep. Ti bi, disa. ke- ti- ti bi pajt e bardh, ose ti bi si buza që ki. Çfarë ngjyre i ki buzat? Pink, okej, ti bi pink pajt, edhe kepe. Kepe gojën, se po fol pa lidhje, Jo, kot. valla jam ty të fol realitetin. Ke qysh- preke qysh kjo thojnë ofendu në ata që mënyrën mi më të qepe. poshtë e më të flliqt. Që që kjo je, Benita Zena, që kjo Qepe. është. Që kjo Qepe. është. Gjatë A jetë ki përveç me Bugatti? prek A ki moralin Bugatti? e femrave, A ki Bugatti? moralin A e ki njerëzve Bugatti? s'din. Okej. A ki Bugatti? Jo, s'kam. Okej, stop, Normal, s'kam. stop, sipas teje, stop. Jo, jo, sipas teje. Sipas teje. Apo mendon që po më rënon? As pak, se unë e njoh veten. Njerëzit jashtë e di kush. Më largoj Go Plusin që ke përpara se po më gjuan me Go Plus. Po gjithë na njohin jashtë. Reklamën ma të mirë ta ku bë. Alloj, mu s'më njohin jashtë, se mu s'm ka Jo njoft. vetëm ty. Mu s'm ka njoft që e ka njoft këto para se me hi. Reklamën ma të mirë unë ja ku bë Go Plusit. Keni me marrë ndaj video kështu t'ja bë. Rusët gjumë me kanoqe. Ruju valla. Po në fakt Go Plusi është pije që t'jep energji, jo, nuk është armë për ose Normal, gurë për ta ener- hedhur. energjia e Go Plusit Kështu po kështë që- me ba me përplas. Po. Shtë në me thonë që Klodi është për me mbledh bërdhol. Qepe. Qepe se do që ti ti thot vërtet atë mandej. Ba, va, i falni çka të doni. Falni çka të Kjo Ta është përplas presion. të vërtetën fytyrë, ba! Le të përplasin. Pa, Është edhe edhe argumenti yt kundër normal. Edhe mirë ja bën. Kur e teprojnë. Tani tërë të kulluar këtu. I që kemi gjithë gabim këtu gjithë kulluar. Po mos e diskuto Benica atë gjë e di unë. Po, edhe unë e di, ama nuk e Bëjnë tham. veshët. Jo, ti se di. Pse jam? Po ti Gënjen, fal, plot. për mua e ki pa. Jo, ti s'ma ke thonë. Amo, Jo. ma merr mendja që ai. Unë mas pari se di as për çka ke fjalën Dolce, Jo. nëse don Dolce. Nuk di asnjë Unë nuk e gjë. di për çka ke fjalën, nëse Nuk don me eh, di ardhe me asnjë fol, gjë, hajde po po fol. e ashtu, jo. Apo a do me fol? Unë në qoftë se kam ndonjë gjë për të thënë, e them. Okej, pra, me që se unë po Po them nuk e thjesht tani mbas kësaj përqeshje që ti më ke bërë mua. S'kam përqesh, Po, ke ti më përqesh. reqyzush, unë pra po them nuk Jo, kam absolutisht, përqesh. unë s'jam budalle. Okej, ti më A më reqyzush. shif një herë, a dukem budalle? Po, qe? A Unë dukem kam përqesh budallaqe? ty. A kam qesh për komentit që ti ke Jo, bërë Londrimit? ti më ke përqeshur. Ajo Prapë është se po- përqeshje. ajo Në është se qoftë se ke ti e marrë thu një gjë, a kam qeshur ndonjëherë kur ti je zënë me Londrimin që keni qenë në debat? Jo. Që nuk e prisja. Unë e qesha se A ti kam the qeshur, a Londrimin. nuk dija unë të qeshja? Unë e qesha Ha ha se ha, ti ça i the tha Klodi Londrimit, Londrimit, Dolce. ha ha, ça i Unë tha e qesha Londrimit. që- A dija unë të përqeshja pse për nuk ty? don me dëgju? Jo, sepse unë e di çfarë është një përqeshje. Jam pak më e madhe se ti, edhe unë ty të kuptoj, edhe Nuk të ban ma gjithë. të mençur, as ma të No, ma, as ma të mirë. Po të dialogosh edhe të dish të artikulosh, nuk të bën më të mençur se unë. Unë thjesht As- nuk di e të unë kur kam debatoj, thënë që nuk më di mençur të... se ti. Po, po se di ça më për, më përmende mençurinë tashi. Nuk ka çështje mençurie. Nëse them se unë Thjesht jam më ti e më madhe se ti, përqeshe. nuk do me thonë I kurrgjë. kuptoj njerëzit, Po nuk nuk do thash me që unë thonë jam e kurrgjë. mençur. Mund t'i kuptoj edhe pa fol. Okej, po dhe unë Nuk ka bela i nevojë të kuptoj pi pak. gjithë ujin e detit me nuk ka nevojë me pi gjithë ujin e detit me kuptu që është i kripur. Pero thjesht tani nuk të lejoj më të dëgjoj as duke ul ata as asnjeri mbas asaj që më ke bërë Më mua. fal, unë e Kaq. kanë e ula? Duke fol për edhe për Ludon. Nuk është se po mbroj Ludon, po thjesht nga ti nuk du fare që ta thosh. Hiç. E, më fal, Hiç, Dolce, nuk mas është se po e pari, mbroj. Që ta them një Hiç. gjë me plot bindje, As Dolce. dija Unë unë të të këtu flas përqesh kur aty kur dua, ziheshe çka me dua, shokun kan tënd në dua. divan. Kjo është një gjë shumë që ti A duhet me nuk- ditë, duhet me marr vesh sot. Po, po, Unë e flas po. me kanë dua, Si, çka e dua, di si që dua. flet, e di, Përderisa unë e nuk di, ofendoj Dolce. e di që Unë flet. Ludës thjesht i thash. Thjesht mos thoni të mos bëni të kulluarit. Jo, atë e di, nuk thash që ofendon. Thjesht E kundërta, me ironi e thash, se Klodi ofendon. Jo, jo, atë e di, Klodi nuk është ofendus, unë e di shumë mirë, është djalosh, okej, tu ta posto. Thjesht nuk ja Amo. pranoj ca, të bëhet si i kulluar, No, no, edhe no, të no, no, gjudikoj unë nuk u bë- tjerët, nuk u bën as e i kur kulluar. vetë nuk është Më fal, 100% Dolce, okej. Mbas Dolce, e ke dëgju Ludon bre në kartë e kryet e shtratit, Mbas ty flet, e më ka përqeshjen, thonë çashtu. ajo është muhabet tjetër. Po jo Mbas se ti çato përqeshjen, lidhe. Mbas Çato përqeshjen. lidhe the tash unë ndërhyj, Nuk kur dua ti të flet për flas. Ludon. Se unë e di shumë mirë se çfarë erdhe me më thënë mua. Kur? Për shkak të kësaj gjëje. Dhe kjo nuk Se është kjo ma ka muhabet i thënë. mirë për produksionin. Pse për produksionin? Thjesht mos e diskuto. Ore, ky ka- Unë dija shumë mirë të ju përqeshja ju të dy kur ziheshit Fal, aty. a kanë Pse dy- duhet të qeshja O, unë? te, Se shumë qa qartë. batute i the ti Biondo, se si ta kthej ty Biondo. As dija unë të qeshja për juve. Qa ka lidhje? Ka lidhje se ti ma bëre dje. Po unë e qesha për prapë, o zot. Unë e po. Mos të zot, se ti e hape temën, nëse si do e Jo, hape, realisht jo për... No, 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 ti the nuk të lejoj Klod me fol. Jo. As me Benitën, as me Ludon. Ti Jo, the. u hap- Ti u hap the, nuk të lejoj me muhabeti. fol me Benitën e me Ludon. Olla, u Kush hap e ti mu me muhabet- ma cenu drejtën me fol me një njeri? Ti fol sa dush, fol, fol Po, pra. pra. Nuk ta lejoj tani që të më bësh mu i kullur kur nuk je 100%. A të bon aty si kullum? O as me tjerët, nuk ta lë. Edhe me dëgju duke i thënë Hygercës, ta kthej prap. Çka i thash Tani unë jo, Hygercës? edhe të të dëgjoj. Çka i thash unë Hygercës? O, u, a, ju, Taj, se më kupton shumë mirë kur flas, mos bëj sikur s'po kupton. Hej, unë ti e përmende Hygertën, thash ç'a thash për Hygertën. Mirë. Unë Se po s'dija të unë të të përqeshja aty. Ore, ti don me kuptu, as do As me dija unë kuptu. të ta qepja goja në prime kur flisje për disa gjëra. Të thosha, no, Klod, ferma ti. Është disa kështu, kështu, gjëra, kështu, çka? kështu, kështu. A do me i Fla- A hap? të flasim për disa gjëra? A do me i hap? A do me i hap ti? Jo, ti, s'ta konvenon me i hap. A ty të konvenon? Nuk konvenon. S'më konvenon mua, se s'më hyn në xhep as edhe një gjë, Ah. e nuk më çon në asnjë vend më shumë se juve, as më pak se Jo, ju. se ti po Kështu cek që, prime-in. e, po nuk se nuk du më që të flasi pra. Nuk dua më që të flasi. Qa? Po di unë, jo s'di unë. Jo, thjesht nuk du fare të më përqeshi, fare, nuk e Po pranoj. kush ka E ka përqesh? bërë edhe Kush jam unë me stop të përqesh ty mas pari? Stop it. Kush jam unë me të përqesh ty? Stop. Që nëse është një gjë që kam thonë këtu, kam thonë që ti je diva këtu, s'kena thonë sen. Qa, qa, unë kam thënë që jam diva. Unë e... Që e peshe? Jo, më thuj, Unë e se se thash, dëgjova, kam më fal. thonë ty, edhe ai t'ka thonë ty. Edhe të nga respektu kënë se për shka. Ore, ju do më respektoni normal se unë vetë ja kam bërë vetes që të më respektoni Po, juve, ore. po, Se s'ma e- keni dhënë respektin falas. Po, unë e kam thonë Unë e kam grupi bërë veten të dështuar, më hallaj kjo respektoni kësaj që juve. ty të ka shti. Atëherë mos më Beso. përmend diva stër diva, Hallaj unë ja kjo kam bërë kësaj që të vetes ka të më shti, po kjo respektosh është- ti, respekt është A, se ka reciproko. tregu veten. Kur s'më respekton më, as unë s'të respektoj më. Okej, unë kam Po përqesh. unë respektoj shoqërinë që kemi bashkë, që kemi patur bashkë. Nuk bëhem me keqe si ti. Ky të mbaj Keqe mend. si unë. Po. Nuk bëhem unë. Unë jam i keq, Me unë jam dash me lepirs, nxjerr unë keq, mbaj të për nxjerrë t'bijell. keq edhe i merr valixhet edhe fluturon jashtë. Okej. Ti mu, Po. Ti Unë mu, ty, unë me ty, fluturu ja. jashtë? Si, me fluturu jashtë. Unë nuk bëhem me keqe si ti. ti më ban mu me Që fluturu përqeshë jashtë. shoqërinë tonë. Po jo, më Pik. Dolce, jo, jo, Mos ka u dal. habisni ju se s'e Mos keni jep ti fare për ide zor. se për çfarë ashtu. Për Kështu çka? që edhe ti të dije diçka më shumë, edhe ti ma plasi, si më the, edhe ti më the në praj mua direkt. E tregoj, sikur ça thashën, bë vazhdo bëj lojën. Edhe ti më the në prime italisht, a thu ti do më nxirrte keq. Unë e di shumë mirë se ça them. Jo, lojtare jam unë, po jam shoqe në radhë parë. Jam shoqe në radhë parë dhe unë nuk i nxjerri këto gjëra. Se me dash me nxjerr Klodin keq, do ta kisha nxjerrë në fillim. Gëk. Në fillim? Gëk. Javën e parë? Jo, në fillim. Është një shprehje, më përpara, si thohet, prima. Kështu që, Po, po gëk, në qoftë se dua të përdorja, apo të përdoroja, të përdorja një debat, e bëja. Po nuk e bëj, se unë ju kam llogarit shok. Pik! Pik, Klod, mos e diskuto. Po mos e përfshi këto. O, s'kush atë të përfshi, o vlla. Kush po flet për ty? Këtu janë mendimet që i ke Klodit, apo ke frikë që del loja? Kush po të përfshin ty tani, më fal, ti që po futesh në muhabet tani. Me mua që i thash Klodit, pse po përfshihesh tash? Shok, për dytë po thu, shok, nuk do të llogaritur shok. Shok, friends, friends, shok. Okej, pra, okej, në rregull. Friends. Pse s'di unë të bëhem e keqe, di o vlla, po nuk bëhem. Nuk jemi të gjithë njësoj, shyqyr Zotit. Ama muj me ta bo një pyetje. Nëse unë ty të kam thonë diçka që mu mundet me nxjerr shumë keq. A menon që publiku edhe produksioni nuk e kishin nxjerr? Nuk e nxjerrin. Nuk e nxjerrin. Nuk ta nxjerrin. A do me pyet pse tashi? Pse e di shumë mirë? Do me diskutu prapë për produksionin. Unë s'e di çka i të thotë për produksionin. E, shumë mirë. Më mirë, po qepe pra, qepe. Për ça e zgjat? Të thash thjesht nuk du, nuk bëj si ti, nuk bëj dot, o vlla. Nuk të nxjerr dot keq. Stop it. Pero stop. Mos të dëgjoj më. Se ngelët duke ulur gjithë tjerët, me tregu veten të kullurit. Na frate, ulu. Stop. Na bambinot. S'ka ça t'intereson, Biondo. Nuk ka ça t'intereson. Lëndrim, nuk ka ça t'intereson. Benita nuk e di, Benita po e thotë edhe unë e di, po nuk është e vërtet. Nuk di sepse unë nuk flas me asnjë banor për gjërat e mia personale, për gjërat e mia personale me çdo lloj banor. Kështu që mos u influenconi nga njerëz që thonë unë e di, se di, e di se çfarë do të thoj Dolce. No, nuk e di kërkushi. Benita dhe dje tha ruju prej këtyre që nuk e dini Klodi çka është e kush është e çka ban me femra. Po mirë, ajo s'më intereson është gjë e juaja. Nuk më intereson. Mos fusim këto debatet e juaja. Po. Ky është gjë Darwin, ky është i meçëm edhe han zemra, pik. O vlla, kallzona kush je, se boll mu. Dolce nuk fol veç kot. Ju de. Ore s'flas kot o vlla, për çfarë të flas kot? Po ne pi tham Nuk ka kur fra interes. Tani thash Benitës nuk ka nevojë të më lavdoni. As ka interes prime. Stop. As ka interes. Unë gjithmonë kam thënë, e vetmja lojtare se s'ka. Prime, prime, mbaroi Bigu prime. Mbaroi Bigu vlla. Ça prime, leshi, preshi. Ka nevojë dalë që na, Po mirë kem nevojë. Po sa një person se ka dash në strategjie me fitu Po finale jo me çdo vlla se e pikë. di, unë nuk ka nevojë as ta thush Ludo, per favore. Po jo, po të Nuk ka tham, se nevojë ta mendimin. thush se njerëzit më njohin, njerëzit e din si jam fut edhe si do dal. Mendoni lojën tuaj të luni me lojtar të fortë dhe stop it. Hajde Eliona, zemër, bum bum. Ja, ja, bre, unë i kam mendimet e mia, mu tash te. Vallahi. Jo veç keshja dhe këte, pa një thash Benita dhe në budallica, dhe se baba ka ka kun që për kjo. Po për mu që do. Po mirë, mos mos e përqeshni kot si situatë, se është një situatë Ani e dhe po du jona, me zbut, po du me okej, zbut, a, është e okej, drejta mirë, jeme. faleminderit. Se s'deshta me bu ma të madhe. Jo, më të madhe s'ka nevojë kurse bëj unë, s'keni si e bëni ju më të madhe. Ju kisha mujtë edhe unë tash me shtije me pyte me bo. Po me pyet, kush të kthe përgjigje? Klodi, unë? Se bëjmë na. Klodi, E kryn publiku atë punë. Masive se... O, s'kemi nevojë as na pyesi kush, as t'i japim llogari kujt. Radhë parë, edhe mos na pyesni më. Kryesorja publika jashtë besoj se i din krejt. Ja, që Dëgjojnë e shohin, normal. Çdo gjë. E vjen to- Beso, çdo gjë, shohin, dëgjojnë. A keni a ki cigare në ndrim? Po ku më erdhi mu pako ajo? Lëndrim. Po, po se di ku është. Edhe ty qana të zeza ka me të qitë. Nuk e kam, oh jo, e kam vënë. Javën tjetër. Që ja ka një saj me ja ngull shokëve, vallai prit ne. Tash nuk ma janë mendime. Jo, valla, jam mendime për një situatë tjetër, që a fol një ja ki ngul, e s'ja ki ngul, pa me zero argument, për atë pjesë as nuk më intereson. Thjesht. Pse më lodhni? Nuk di unë të bëj një argument si dini ta bëni juve. Dhe unë mbrohem për këtë ruhem me fjalë, se nuk dua të them diçka edhe të nënkuptohet në një mënyrë ndryshme. Jo, po dim boll, E kupton? Jo, të argumentoj si ju nuk di, nuk di dhe mos ma bëni qefin kot. Po del, jo, Unë e di shumë mirë, nuk ka nevojë të ma bëni qefin. Ti këta po mundohesh me thonë që kishe ka herë nuk pe din ça po fol edhe nuk i kam sa të forta sa ju, po piki edhe ma të forta se na dhe po e din fort mirë ça po fol edhe ku po e gjun. Po, po, din me fol nuk penalizon as pak se nëse ti thu. Se jam analfabete, ç'lidhje ka. Po të bëj një argument si ju nga fillimi deri në fund, nuk di edhe atë e di shumë mirë. Din me fol shumë mirë. Qerpiku s'ndridhet për asgjë. Din me fol shumë, shumë, shumë të them atë që mendoj. Po thjesht, disa, një argument shumë të gjatë, nuk e mbaj, nuk e mbaj dot një fjali shumë të gjatë, po sepse kam hall se ngatroj një fjalë dhe mos dal keq o vlla. Se për mua italisht ta përkthej mund të jetë shumë pak, invece këtu mund të jetë shumë e madhe. Jo, Edhe unë vetë nuk dua ta nxjerr keq. Çka pe nxjerr prej goje, jo, për edhe mu se që po e di se nxjerre, çfarë po them. personalisht Se po di se pe çfarë po kam them. shumë Po aq qartë. që kam limitin e të folurës. A, e ki shumë mirë. Aq As që më ta kam. bo qefin, as kurgjo. Din Aq që shumë mirë kam. çaj të As fol. nuk du të Bile mos u justifiko me ata që unë nuk Unë po i kam justifikohem, argument, argumentet e justifikohem. forta se Unë i ki shumë mos shkurta, justifikohem. shumë qëllume, unë për veti po foli, pe kuptoj Unë nuk krejt çka po justifikohem. thua. Ah, okej, faleminderit. S'e kam analfabete. Po, s'kom thonë kurrë. Hej. Thjesht mos A qu me fshi. Po nuk e keni din që shpia. Qu, dhe unë u hika. Ku ka thes, Benita Leon zi, Livingut. thes, zi, se Hajde, ne. Benita që dy herë e kum bo Apo vjen vet. shkojmë bon. Dy herë veç rrafsh ma. A kim dorëzë të, Dy herë Hika, veç kim dorëzë? Të kum thonë hajde ti ma bëj që po si erdhe kur. O ti qurë, shuj. Ja, budalli. Hiki, a kim dorëza? Budalli si jena. Hajde ne. Sot do projemi, sot kuzhina, livingu. Me na lënë vetëm. Jo, edhe pak. Prit pak, prit pak, mos më ke bo magji, se po më bon zemra. A fola si s'duhet, thash një gjë tepër? Jo. Dhe për mua s'ke nevojë të thuash çka ke për të thënë. Jo, unë Jo, kurrë. mjafton, jo, jo. Jo, kurrë. E kisha fjalën këtu, që edhe mënyrën siç e the mjafton. Po, se e qepi. E qepi. Dhe unë kam dy ditë që jam goxha në mendime. Nuk e, unë, no, ku, no. Jo, jam goxha në mendime se shoh reagimin e tij, në momentin që ti thu. Po, atëherë mos më përqesh mua, shoqe. Merr valixhet dhe ikën, ai e qep gojën edhe struket. Mua kaq më mjafton, s'ka nevojë të po, thuash fare po, ti çfarë ke Edhe ta dëgjoj të thoj diçka në i banori tjetër që e di se ku ashtu, no, s'ta lejoj më. Se më ke përqeshur. Më përpara se hapsha gojën. Fare. Kaq. Po, unë, kurrë, nuk bëhem unë si këta. Nuk bëhem fake. Mund të ndërpres shoqërinë, që në shoqërinë e ndërpres, pero nuk e çoj më tutje të dali keq dikushi. Askush, jo, nuk e ul dot veten. Në qoftë se ti e ul, që të më ofendosh një shoqe, ta ulësh një shoqe, mos ta vlerësosh një shoqe, atëherë Jo, unë ja thash Londrimit, në qoftë se ti ke mbajtur këtë raport, i ke menduar, i paske menduar gjërat, po nuk i ke folur se paske pasur raport po, shoqëror. Pse zgjodhe tani? Po pse zgjodhe Ore, tani? Ore, disi u skuq dje kur më thoshte ato fjalë. Ja se ja shpjegoj po, unë Dolce se kur ja thash A ishe ti jo ti s'ishe. Hajde se ja shpjegoj unë Dolce se çfarë do me thënë kjo e e dështu, i dështuar, sepse Dolça ka bërë këtë të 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 këtë lojë, s'ka bërë asnjë gjë, këtu është si mobilje shtëpie, se ça tha zbukurim shtëpie. Ah, po pse s'ma the më përpara? Me këtë mendim, po të doja unë me ty të bëja debate, do ta kisha bërë dhe me ty e kisha shumë thjesht, është, po, aspetta, frate, po si, ço po, vlerë pra. vetes, po ta lejoja, unë e bëja ti. Se këto më dinë mu me ndonjë ngjitës në gojë. Po pikërisht Unë thjesht nuk di të bëj debate edhe nuk mund të futem në debatet e juaja, sepse nuk kam fjalor. Edhe nuk mund të futem të debatoj më me zë më të lartë se ju duke mos thënë asnjë gjë. Kur ja ngre zërin për të të mbroj unë ty, duhet të kem më shumë argument se dikush tjetër që debaton më mirë. Mos flas, vendos mos flas fare. Pero nuk jam si këto, pse rri ti me Ludon, sepse këto zihen me Ludon edhe nuk dojnë mua të më shofin me Ludon. Ça po më pengon mua Ludo? Ça po më prish ndonjë punë mua Ludo? Çfarë po më rregullon mua Ludo dhe Benita? Thjesht më rrihet me to. Thjesht qesh me to. Thjesht dëgjoj ça muhabetesh bëjnë, kaq. Kaq, vlla. Pim cigare, pim kafe, kaq. Unë jam vetëm, jam fut vetëm dhe dal vetëm. Loja, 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 loja. No grupo, kanë hall se dojnë t'i kenë të gjithë në grup afër, e kupton? Kanë frikë. Të tërë afër, normal, është jo, më mirë t'i kesh të tërë afër, t'i kesh jo, të tërë shokë se sa kanë më armiq. shumë siklet nga që edhe kanë folur. Edhe kanë folur. Po, e pra. Kështu që se erdhi këtu edhe ma tha. E pse e tha muhabetin e votave të atija. Se unë e di se kur kam thënë, i ka aprovuar, i ka bërë, i thash stop, ça kam pas me Dolqen, i thash i kam sqaru. Po të doja e nxirrja, po atëherë qepe o vlla. Jo, nuk e thash se erdhi ky ma tha para, ke voldire. Ti ishe në studio, ktheve në studio dhe më the një fjalë. Kaq, pse ti duhet ta thush atë? Po, pra, pa. Pa, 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 pa. Ti po, do po, me thënë, pra, po nënvlerëson produksionin. Po flet për produksionin. Keq. Po, pra, po. Po, flet keq, sepse në qoftë se ti ishte në situatën e Ludës, nuk do ta kishte thënë atë gjë. Po, sigurisht. Po e thotë se është dikush po. tjetër e ju vjen inati, se Ludo është finale. Dëgjo, plot kemi dëgjuar e. majtas djathtas. Po, Edhe po pse s'dim ne të flasim. Për të folur, flasim, po. Tani. Unë kam inat kur do me fut dy njerëz në sherr, se po, kështu, se ashtu, se dhe kur i kam folur unë, po, i ka aprovuar. Po, bolli thash se s'ka lidhje. Ajo situate e thash që kam pasur me Dolce, kam sqaru me Dolce, e thash mos u fut fare, mos u fut fare, thash fare. Më nga Dolce, si zë nga gjumi natën, o vlla. Mos u fut fare. Këtu. Dolce, ku kanë arrit ata, i vjen inati. Mos vi inati. Mos vi. U kam thënë, ju vjen inat, pini Po, më se thull. dojnë që të zihemi. Po, ça të zihemi neve? No. Po jo, më fare, No, po fare. no. Unë e kam parashikuar. Po thjesht nuk bëj dot fake Unë e friend, ti kam kem që mendoj i kam më mirë afër meje. Të gjithë do i nxjerrin fytyrat e vërteta, Po, po nuk ja, po ka hanë kokën e njëri tjetrit. shans. Edhe akoma nuk e thënë mendimin që kanë për njëri tjetrin. No, se tani është problemi, se kanë arrit deri një farë pikë loje, që nuk Po mund nuk ta dalin thonë dot dhe nuk ndryshe mund të se dalin ndojnë shumë si të keq. dalun që dola Pa, fake pa, friends. Pa. E kupton? Po pra po. E, po se E kam ndryshe do. kuptu. Pu. Tashi, ore, Po edhe të më ruhen, pyesin se mua sot dalin në një gjë. keq. Unë kam një problem. Tashi nuk e di ça është. Unë e them një gjë, mund edhe ta harroj, e harroj. Tashi, e kështu, e kështu jam Jo, unë. edhe unë, me thënë drejtë, se jam Unë e mirë me lexoj një memorien. libër, e lexoj një faqe, e harroj. Nuk më futet në tru. Tashi, ça është kjo herë? Ja, ja, është... Duan pa tjetër të fusin në kështu në... I vjen inati se mi tha tërë ato fjalë. Nuk ishin fjalë të bukura, se s'më tha Dolce bravo, s'më erdhi ndonjëherë afër duke më thënë, duke i thënë shoqes, Dolce, me që kam, kam të mendime për ty, për zotin Dolce, e Duhet ke bësh keq, diçka, bëj ose duhet diçka, vlla. lëvizësh, ose po, Shoku, patjetër. shoku t'ja thot. Si që kam thënë unë ca mendime Bjondës. Bjondo, unë shof këtu ty, këta i shof këtu, edhe po marrin e, ti je si e, bateria. Po, Je charge i tyre, ai që i thash. i karikon. Je charge i tyre, se ti pa to, do me thënë, sepse unë i shof të dy, janë xheloz se kush rrin me Bjondën më shumë. E ke vënë re këtë Po, gjë? e kam vënë re. Po. Kur rri më shumë ai bëhet xheloz, bu, pse pse rri? Shoku nuk është xheloz. Jo, A jeni tre? Po. Edhe në këtë mënyrë ja kam thënë Shoku, shoku ti thot, Dolce si ke mirë punë. Bëj diçka. Dhe bato. Kurkush, vetë. A thu pse? Të gjithë në dhomën e nderës. Wallaj, zemrat e mia vetë kra mu bë gati.